Ushtria e Kosovës mund të ketë akronime të ndryshme, por ajo çdo herë për herë do të ketë komandantin e saj legjendar, kryekomandantin Adem Jashari, i cili trimron e frymzon ushtarët e rinj. Sot, 22 vite më parë, madje edhe në të njëjtën ditë, 5 marsi 1998 ishte e enjte, 6 marsi e premte, kurse 7 marsi e shtun, po ndodhte kulmimi i një situate të re, të ngjizur me vite e dekadat e tëra. Po ndodhte diçka e jashtëzakonshme, të cilën bota nuk e kishte parë. Po ndodhte që një familje e tërë, gra e burra, vajza e djem, të familjes Jashari, me vetdije e të patrembur, po luftonin me një shtet fashist e të cilin bota ende nuk po e dëftonte si të tillë. Ishte kjo familje, ishte kryekomandanti dhe strategu i ushtrisë shërimtare të Kosovës, Adem Jashari, e Hamz Jashari, e Pasa Shaban, që një herë për gjithmonë, si askush tjetër, na treguan edhe neve edhe botës, se kur është liria në pyetje, nuk ka as çmim e as forcë që mund t'i zbrapsë apo ndalë nga qëllimi i tyre i gatuar me dashuri për atë dheun e për njëri tjetrin. Epopeja UÇK-së e ndryshoi politikën dhe historinë. Jasharajt e kishin vënë popullin mbi familjen dhe kështu e ndryshuan popullin, sepse e bashkuan atë dhe e ndryshuan secilën familje shqiptare, sepse i vetëdijsuan ato.